Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se po takohemi sërish në këtë edicion të ri të emisionit të pasditës Imazh. Do të flasim sot për 11 shtatorin 2001. Sot bën 17 vite nga sulmet terroriste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si ndryshoi bota pas 11 shtatorit, do të diskutojmë me dy të ftuar në studio. Kam të ftuar në studio profesorin universitar Zotri Fatmir Çollakaj. Mirë se erdhe profesor, faleminderit për prezencën. Mirë se gjeta, faleminderit për të. Si dhe doktorin e shkencave islame, Zotri Mustaf Bajrami, mirë se erdhe, faleminderit për prezencën. Faleminderit për ftesën. Para se të nisim këtë temë të rëndësishme, besoj për sot dua të informoj publikun që në pjesën e dytë sot do të flasim për profesionin e dados në Kosovë, një profesion tani më shumë i kërkuar dhe jo shumë i lehtë. Cilat janë kriterat dhe cila është kërkesa, do të diskutojmë në orën 18. Për të dy temat, ju presim të na shkruani në faqen tonë zyrtare në Facebook, Imazh RTK. Do të nisim me ju, profesor. Sot bën 17 vite nga sulmet terroriste, sulmet të cilat shokuan botën dhe çdo vit kujtohen. A ka ndryshuar bota pas vitit 2001? Sulmet e 11 shtatorit 2001 ishte një ngjarje e papar, e parëndomt dhe kërkesisht e re për nga pasojat dhe interferimet që pat në jetën shoqërore në përgjithësi për masash globale, si dhe qënoj me pas një kthes të madhe edhe në perceptim, edhe në mentalitet, edhe në strategji, edhe në çdo segment të jetës shoqërore në nivelin për proces global, nga se ato sulme patën një honë shumë të madhe në tërë botë. Në anën tjetër, doktori i shkencave islame dhe këto sulmet terroriste, Zotri Bajrami, besoni që kanë arritur që të ndikojnë në sigurinë edhe në paragjykimin që tani kanë njerëz e botës për fenë? Fillimisht shfrytëzoj nga rasti që të gjithë muslimanëve shqiptar, kuda që janë në botë, tua uroj vitin e ri të hijrit, vitin 1440, i cili po koincidon në mënyrë të rastësishme edhe me këtë ditë të kopshme të vitit 2001, e cila, si shta dhe profesori nderuar, ka lënë pasoja dhe refleksione të rënda në gjithë globin e botës. Rrafsh sot, para 1440 viteve, profeti Muhammed, a.s. shpërngullet nga Meka e ti, nga vendlindja e ti në Medine, si rezultat i dhunës, terrorit dhe të këqijave të cilat qytetarët ose bashkë qytetarët e ti ja ushtronin ati, personalisht, familjes e ti dhe gjithë besimtarëve të tjerë. Dhe natyrisht, si kurse shpërngulja e profetit Muhammed që bëhet para 1440 viteve, si rezultat jasoj dhunet e padërushme, e cila dhunë dhe i cili hijret shpërngulje do të shtrihet me reflektimet e saja deri në ditët e sotshme, edhe në ngjarjet e shtatorit të vitit 2001, do të vazhdojnë ndikimet dhe pasqyrimet të ndryshme të cilat vinë rreth fejes islame, rreth muslimanëve dhe politikës globale në përgjithësi. Nuk mendoj se hija e këtyre ngjarjeve në esencë duhet të bie mbi fejen islame, apo mbi muslimanët të cilët e kuptojnë drejt fejen islame, por ishte një ngjarje terroriste, e cila i ka dhe teoritë e konspiracionit të veta, e cila i shkaktoi afër 3000 viktima me dëme materiale të pariparueshme, dhe që është më e keqja më pastaj, si rezultat i këtyre shpërthimeve të dy kullave binjake në New York, edhe politika e SBA-ve karshi botës dhe botës islame në veçanti ndryshoi në mas të duhur. Që i bie se... Si ndryshoi? Se mendoni që ndryshoi? Që i bie se sa e ka dëmtue Amerikën, New Yorku në veçanti, popullatën për rreth të punësuarit aty, viktimat, dëmët materiale,
po aq më shumë, ajo ngjarje i ka shkaktuar dëmet të pariparueshme dhe vërtet të pariparueshme muslimanëve në botë kudo që janë. Pra, jeni me atë, vetëm dalemi pak, zoti Bajrami, jeni me atë që një ngjarje e tillë ka rritur paragjykimin e njerëzve në përbot për fenë islame. Natyrisht se masat e gjëra e kanë vuajtur këto muslimanët në përbot, po thoni. E kanë vuajtur në tokat arabe, e kanë vuajtur në Afganistan, në Pakistan, në Irak, në Iran, në Saudi, në përgjithësi në tokat arabe. Dhe shikuar nga këndvështrimi perëndimor, kjo ngjarje nuk mund të ka përdihet lehtë, nuk mund të pranohet lehtë që është bërë si rastësisht apo vetëm nga ata dy terroristë të cilët e kanë shkaktuar për atë sa kemi lexuar nëpër media dhe studime rreth shpërthimeve që janë bërë në kullat binjake. Natyrisht se i ka shkaktuar trauma jo vetëm muslimanëve, jo vetëm amerikanëve, por gjithë botës. Një e keqe, nga këtu mund të mësojmë se një e keqe, një vepër e ligë, reflektimet e saja nuk shpërndahen dhe përhapen vetëm në vendin ku ndodh ajo e ligë, por natyrisht se do të reflekton edhe më gjerë dhe siç ka reflektuar në gjithë botën. Mendoj se imazhet e turbullta, ato mozaiket e paqena mbi islamin dhe muslimanët si rezultat i kësaj ngjarje janë të papranueshme, janë shumë herë kanë qenë edhe rezultat i fryrjes mediatike në përvendet të ndryshme të botës që janë bërë kundër muslimanëve dhe islamit, dhe kohëve të fundit, si rezultat i shpjegimeve të drejta ndoshta të islamit kudo në përbot, i organizmave dhe organizimeve të ndryshme mbi shpjegimin e drejtë të islamit, muslimanët kanë filluar të fitojnë në imazhin e tyre të vërtetë si njerëz të cilët e dojnë paqen dhe punojnë për paqen, mbi islamin si fe e paqes, edhe pse për sa vite, afër 2 dekada, muslimanët kanë hjek, po aq sa kanë hjek familjet e të rënëve si rezultati atyre shpërthimeve. Profesor, a është bërë palë nga 2001 terrorizmi në drejtën ndërkombëtare? Si është folur para vitit 2001, 11 shtatorit 2001 për terrorizmin dhe si flitet sot? Ju jeni ligjërues pikërisht i kësaj lënde. Është tani temë diskutimi, është sfida e shteteve në përbot terrorizmi? Pak të lidhe me pyetjen e parë, kolegu që përshkruat se në kontekstin e sigurisë sa ka ndiku kjo ngjarje. Pra, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që është perceptuar në atë kohë si superfuqi dhe si një vend i paprekshëm kuptimin e garantimin e sigurie gati absolute për qytetarët e vet dhe qytetarët tjerë që ka frekuentuar në territorin e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, një shtatori ka thyer për gjykim, nga se edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë cak i sulmit për masash pa parashikuara deri atëherë, pa parë deri atëherë, me dëme dhe pasoja edhe të tanishme. Pra kjo është interferimi në siguri. Dhe siguria filloi të shihet më si një çështje shumë variabile, jo si diçka e garantuar nga një superfuqi, por diçka që po mund të atakohet dhe cenohet shumë shpejt ose shumë lehtë. Nga ky moment, pra nga kjo ngjarje së vërtet, kemi ndryshim të mentalitetit fillimisht gjithbotëror, kemi ndryshim të çështjeve, koncepteve dhe një diskutim, fillimi i diskutimit hapur çarteve dhe teorike, shkencore, dhe atyre profesionale, dhe atyre politike kështu me radhë, dhe natyrisht pasojnë një mori sëri, ngjarjesh ndryshme, ndërmarrje iniciativash ndryshme edhe juridike, krimi, aktit patriotik si bazë juridike për sulm dhe për ndalim sulmeve terroriste, sulm pra atyre që dyshohet që mund të jenë bazë të aktiviteteve terroriste kështu me radhë, dhe natyrisht pason me pas një valë persekutimesh dhe ndoshta edhe një ndërmarrje globale ndaj gjithë atyre të cilët duhet të jenë kujdestar për fajësinë atyre që ndodhen që i bie krijimi paragjykime për aktivitetin terrorist të muslimanëve që është e padrejtë në parim. Kurse sot, nëse qasemi terrorizmin nga këndvështrimi sotshëm, natyrisht në kontinuitet nga 2001 e këndej, ju thatë është parë terrorizmi sot ndërkombëtar. Terrorizmi sot paraqet një kërcënim shumë serioz ndërkombëtar. Është kërcënimi më serioz për sigurinë ndërkombëtare dhe atë globale, bashkë me faktorë tjerë që e pasojnë, pra si krimi organizuar dhe ngjashëm. Terrorizmi mbetet në piedestal si faktori kërcënues për sigurinë globale,
për sigurinë ndërkombëtare, për sigurinë nacionale dhe sigurinë individuale. Pasi këto kategori të sigurisë janë në një hierarki funksionale njëra me tjetrën, nuk mund të ketë siguri nacionale një shteti, nëse s'ka siguri regionale, nuk mund të ketë siguri regionale për shembull Ballkan nëse atakohet fshinësia jonë ose edhe ngjashëm, dhe sigurinë ndërkombëtare. Pra, me një fjali përmbyllëse, terrorizmi mbetet aktualisht faktori serioz kërcënues i sigurisë ndërkombëtare. Ka qenë terrorizmi me njerë pas vitit 2001 apo ka vazhduar që vit pas vitit të jetë më serioz? Si e mendoni nëse flasim për gjitha sulme terroriste të cilat kanë ndodhur sidomos në kryeshtetet më të mëdha të botës? Sepse derisa po bëhesha gati për temën, dikush tha që terrorizmi është një luftë urbane, është luftë që do të sfidoj shtetet, do të sfidoj shoqëritë dhe sistemin e vlerave mbi cilat funksionojnë vetë shtetet. Po, në të vërtetë terrorizmi është fenomen kompleks. Nuk është veç një përgatitje 2-3 vetëve, 5 vetëve, apo një organizatë të tërë për një sulm të caktuar. Terrorizmi është edhe manifestim i revoltës akumuluar një përkatësie, bazash ndryshme ideologjike, etnike, religjioze, geografike kështu me radhë. Padrejësitë historike mes popujve, mes komuniteteve religjioze apo edhe atyre ideologjike, padrejësitë kanë sjellur edhe revoltë të pala tjetër, se cilës është bërë padrejtë. Nëse shkojmë në retrospektivë historike, që nga krijimi i shtetit Izraelit të këndej në tokën në Transjordaninë mbetur nga tërheqja e britanezëve në vitin 46 dhe më pas sulmi në hotelin Mberje David, pikërisht nga izraelitët atëherë pretendojnë të bënin shtetin e tyre në atë tokë të mbetur thashë pa monitorim nga britanezët në Transjordaninë, ku shtrihet toka palestineze dhe toka e Izraelit të sotshëm. Pra fillon sulmi terrorist 46 dhe më pas 47 bëhet shteti i Izraelit. Që nga atëherë padrejësitë të ndryshme, të etnive të ndryshme, thashë njëra komuniteteve religjioze, komuniteteve ideologjike ose përkatësive të caktuara janë manifestuar ato padrejësi që janë bërë, janë manifestuar me revolte të akumuluara dhe të organizuar mirë, duke përdorur dhunën si detyrim për ndrejtjen, përkatësisht riparimin e padrejësive të tyre. Natyrisht nuk shkon krejt sipas formatit planifikuar dhe më vonë kemi nga 2001 të këndej eskalim të terrorizmit për masa botërore. Unë kisha me ty kështu. Ky eskalim i terrorizmit për masa botërore nuk kupton indoktrinimi ideologjik, strukturë të caktuar dhe masave, kjo e fundit është më e rrezikshme, dhe ky ristrukturim i terrorizmit përmes indoktrinimit ideologjik ka një shtrihje bukur të gjerë, geografike dhe një konsolidim organizativ në kuptimin struktural. Prandaj paraqitet si një fuqi kërcënuese serioze dhe Bota nga këto kërcënime, nga këto aktivitete në kontinuitet që ndodhen në qendrat e mëdha evropiane si në Paris, unë isha mysafir në Tokyo dhe për sulmin në Bruxelles, për sulmin në Paris, edhe sulme tjera, dhe to tregojnë se është një aktivitet degenerues në kontinuitet i cili sfidon botën. Shumë herë me paralajmërime, majtas dhe sulmet pasojnë djathtas. Që i bie se po sigurisht, bëhet fjalë për një aktivitet të konsoliduar, nga se nuk mund të rembet, as nuk mund të parandalohet me kërcënim, me dënim, ose në dëshkim çfarë do qoftaj, bashkë se aktiviteti terrorist, sepse ai është i indoktrinuar, thellë indoktrinuar. Dhe kjo bindje e thellë, pra ky indoktrinim i thellë, nuk mund të shlyhet, nuk mund të zhbëhet me kërcënim, me ndëshkim, kuptimin e ndëshkimeve penale apo ngjashëm. Profesor, më bëri përshtypje kur fole për Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe sistemin e sigurisë. Ka pas pyetje që në atë kohë, pse zgjodhen SBA-t? Pikërisht është kjo, mendon arsyeja për të depërtuar tek shteti ku është besuar që nuk mund të depërtohet aq lehtë? E parë është kjo, për të shembur. Edhe sa ka ndryshuar pastaj politika e SBA-s në raport me atë që tha zotri Bajrami në raport me religionin në përgjithësi edhe me luftën që ka bërë kundër terrorizmit. E para, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë përzgjedhur rastisht si shtet. E dyta, New Yorku nuk është përzgjedhur rastisht si një shtet në shtetin e madh, gjithsesi si një qytet këtë rast. Dhe kulla binjake po ashtu nuk janë përzgjedhur rastisht, sepse të gjithashtu e dim nga informatat zyrtare publike se në ato kulla binjake ishin një strukturë e konsiderueshme në numër, po edhe strukturë kuptimin sociale, ekonomike kështu me radhë. Dhe numër shumë i madh i viktimeve në 2 godina, në 2 objekte. Por tjetra që është më karakteristike është se kulla binjake janë një personifikim, një emblemesh të New Yorkut, një farë mënyrë kanë qenë pra një objekt reprezentues. Pra shumë aspekte, shumë arsye janë pse janë përzgjedhur kulla binjake dhe pse përzgjedhur New Yorku dhe pse përzgjedhur Shtetet e Bashkuara të Amerikës. New Yorku si qendër e botës, kushtimisht, New Yorku, Shtetet e Bashkuara të Amerikës si vendi më i sigurt. Por është një arsye tjetër,
se Shtetet Bashkuara të Amerikës nga qarqet e ndryshme, të mëdha, të shumta, konsiderohen fajtor për shumë padrejti që janë bë etnive të vogla, komuniteteve të marginalizuara, në bazë etnike, në bazë religjioze. Prandaj shumë ka qarqe të caktuara, po përses etnike, religjioze dhe ideologjike, të cilat Shtetet Bashkuara të Amerikës i mbajnë fajtor për padrejtitë që janë bërë atyre nga shtetet shtinje apo fuqitë tjera për rreth. Për këtë arsye Shtetet Bashkuara të Amerikës ka qenë caku, goditës dhe sikur guri në ujë ato valë që krijohen më pas nga goditja e gurit apo hudhja e gurit, kështu akti terrorist të Shtetit Bashkuar të Amerikës ka ndikuar në ihorën e madhe për hapjes frikës dhe pasigurisë të qytetarëve tjerë të gjitha kontinenteve se nëse godit mu në zemra New Yorku, godinat binake si qendër dhe embleme e New Yorkut, pra janë godit Shtetet Bashkuar të Amerikës, kush mbetet pa u godit? Qëllimi i terrorizmit ka qenë për hapja e Afrikës dhe krijimi i pasigurisë në nivel botror, në nivel global. Dhe sa ka ndryshuar politika e SBA-s për të kaluar pastaj te zotëri Bajrami? Natyrisht kemi më pas ndryshime të mëdha. Disa pikërisht në fillimin e këtyre ndryshimeve organizative dhe në sistemin e sigurisë, kemi institucione të reja të krijuara nga një Shtatorit e Shtetit Bashkuar të Amerikës, kemi ndryshime dhe juridike për të mësuar forcave të sigurisë dhe faktorëve të tjerë, gjithsesi elementeve të sistemit të sigurisë, një ndërmarrje, një ofenzivë të madhe në kuptimin e parandalimit çarçeve terroriste më pasme apo dhënies së dënimit meritor për to. Kemi ndryshime të mëdha, pasojnë edhe shtete të tjera aleate të Shtetit Bashkuar të Amerikës, si në Britaninë e Madhe, akti patriotik, pra një dokument juridik që mëson prioritetin për sigurinë në raport me lirin, që do thotë fillimi i kufizimit të lirisë në funksion të garantimit të sigurisë. Që është diçka e paparë deri atëherë. Dhe radhazi fillohet për aleanca apo miqësia dhe aleanca e forcave konstruktive në raport me destruksionin gjithsesi terrorizmin. Pra, kemi një aleancë të madhe kundër së keqes. Dhe kjo aleancë kupton mekanizmat edhe juridike dhe institucional bashkëpunimit të shteteve, dhe sot ajo aleancë është edhe më tutje aktuale, shërbimit inteligjent të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe shteteve mike, informatat e marrëdha të përpunuara mirë, të besueshme dhe me kohë, i servojnë shërbimeve si mike të shteteve, shërbimeve analoge shteteve mike, dhe kështu në një mënyrë koordinohet aktiviteti gjithë botror në parandalim sulmeve terroriste. Në kontekst të kësaj që thash tani, shërben edhe informata tjetër që ne dimë të gjithë. Sulmi u parandalua në lojtarët e Izraelit, përkatësisht në ekipin e futbollit që ndodhej në Shqipëri dhe shumë raste të tjera, nga se parandalimi nuk shihet. Parandalimi në të vërtetë më pak ditë për të, por sistemi i sigurisë, organizatat, institucionet përkatëse që kanë mandat primar sigurinë e dinë dhe janë në aktivitet pikërisht parandalimit të këtyre sulmeve. Po, për të lidhur zotëri Bajrami, gjithashtu që ka profesorët. Po, si eksperti i fushës i rrafshit të terrorizmit, i dëgjova disa sqarime shumë të mira. Megjithatë, nëse duam të ndalemi tek fjalat terrorizëm dhe i shikojmë leksikonet dhe fjalorët gjuhësor dhe shkencor të shkencave përkatëse që mund të ndërlidhen tërthorazi me këtë veprimtari, e shohim se termi terrorizëm si term është i ri. Daton dikun ka fillimet e shekullit të kaluar, që më herët se kaq dhuna, ekstremizmi, veprimtarit antinjerëzore, antihumane, antimorale kanë ekzistuar, por nuk janë emërtuar me këtë emër si terrorizëm. Pra, nëse shikojmë në për leksikon, dhe unë rastisht e pash një shkrim të kryetarit të lëvizjes për drejtësi Sulejman Çerkezit, në mënyrë bravëdroze, shumë shkurt e kishte definuar që jo shpesh në bie ti lexojmë fjali tepër të mençur apo studime shkencore të klasës politike tonën, megjithatë te ky hasa, terrorizmin e definon në mënyrë shumë interesante. Thotë, është lufta e organizuar nga një grup apo grupe të caktuara kundër politike, shtetërore, kundër grupeve të caktuara të tjera të cilat nuk përkojnë me të njëjtën ideologji apo me të njëjtën pikë. Po këtë definicionin e terrorizmit. Bazuar me këtë që po e them, sipas Sulejman Çerkezit, pra, terrorizmi nuk është vetëm ai i cili ne sot e shikojmë në televizion dhe e dëgjojmë, terrorizmi luftarak që shpërfaqet nëpërmes shpërthimeve apo armëve të nxehta. Por
si pas ti, terrorizëm kemi edhe në politikë. Terrorizohet masa nga klasa politike jo e drejtë. Terrorizohet pacienti nga mjeku jo i mirë. Terrorizohet nxënësi apo studenti nga mësimet jo të duhura që i merr. Terrorizmin e definon pra që une do ta kisha mbështetur fuqishëm. Terrorizëm është një veprimtari pra e cila organizohet në mënyrë të qëllimshme për të arritur të një cak i qëllimshëm. Si dhe që të jetë definicioni i kësaj, do të vazhdojmë se si asocion terrorizmi sot, sepse profa përmendi një rast akt terrorist ishte me Izraelet shumë kohë më parë, e si asocion në vitet pas 2001 për të lidhur me definicionin, profesor Sulmet mbet përës. Mas pari, nuk isha dash po kolegu, po e zhvendos diskutimin se pjesë teorike shumë për turizmin janë 200 përpjekje spaku në literaturën bashkohore për definim terrorizmit dhe ende s'ka definicion konsensual. Unë nuk duat para me leje. Është përfundimtare apo i vetë, por vetëm thash se më pëlqej. Ajo çështje personale është. Ashtu e thash. Mirë, po që mos po pëlqen ajo. Domethënë nuk është shumë relevante atë ka pëlqyer ju. Por definimi i terrorizmit është problem. Ato është relevante, juva ju pëlqen pasaj, apo jo e pranoni apo jo? Nuk është problemi për ty. Po problemi është se ky është fenomen kompleks. Ka mase 200 përpjekje për definim. Dhe ende nuk ka një definicion konsensual. Veç është, profesor, është për të ardhur keq që ne shqiptarët, megjithëse që është një fush kaqëndjeshme, një term kaqëndjeshëm, shqiptarët deri më tani janë shumë të varfër, jo në shpjegimin e termit terrorizëm, këtë atë që po e gjejmë në për leksikon dhe fjallor të huaj, në Google qoftë, por jo që merrini me këtë fush, nuk di, ose mos ju drejtohem juve personalisht, unë pak kam pa literaturë shqiptare e cila e shtjellon problemin e terrorizmit edhe në mënyrë shkencore edhe politike. Nga janë këto fillesat e terrorizmit në mënyrë që pastaj profilet të tjera, qoftë edhe profilet fetare, sociologët, psikologët të tjeret, klasa politike, të kontribojnë gjithasi me ato studime shkencore që duhet të ishin bërë nga ne shqiptarët për ti menjanuar së paku mundesit e akteve të tilla. Do të kthejmë te ju, zoti Bajrami, vetëm ta përfundojmë. Unë nuk ndërprej fare, mirë po edhe debatet e tilla janë të lejushme, prandaj me respektin që kam për juve, që kam për tjera herë të tjera në televizion, por atë finesë, për shtatë nuk desha më shumë si detaje për mua pak pashije. Pacientin e terrorizon mjeku terrorizëm, mas lutem, se për nivelin tem dhe përgjegjësinë profesionale që kam, nuk mund ta duroj, por nuk mund të jem në tavolinë dhe të galltitin një kualifikim të tillë. Ju kisha lutur mos më ndërprej, se merrni fjalë diku nëse ka hapësirë. Por s'po ndërprej, vetëm një pyetje po e parashtroj. Jo, nuk lejoj, atje nuk ban. Po si lejoj? Po hiç as ti pyetjes, ka drejtë vetëm ndërprej 3 herë, unë asnjëherë s'u ndërprej ju. Ka drejtë ju kjo. Kush e jep drejtë? Ajo që tha në fillim uvertyrë. Demokracia. Po jo, s'është demokraci, kjo është imponim atë. Në rregull. Ti po më terrorizon mua sot. Lutem, nuk e ndërpreva. Kam kulturë akademike, nuk e ndërpreva. I lut mos më ndërpreni. Avan? Faleminderit. Ambivalenca në çështjen e terrorizmit është pengesa kryesore në definimin konsensual. Që i bie se çështjet e caktuara të vendimmarrjes në nivel botëror dhe interferojnë në nivele të tjera regionale, nuk dakordohen për kualifikim dhe definim konsensual. Nga se prekin interese të caktuara të taboreve të mëdha. Pikërisht, sepse terrorizmi është fenomen delikat, kompleks, edhe sociologjik, social, edhe ekonomik, edhe kultural, edhe religios, edhe politik. Prandaj, ky polidimensionalitet i tij nuk lejon, pra ambivalencë, çështja e ndryshme të terrorizmit nuk lejon për definicion. Unë nuk dua as të parafrazoj, as të komentoj autorë të ndryshëm. Por, në literaturën bashkohore, literaturën gjithë botërore, oficiale, zyrtare, universitare, thuhet se nuk ka definicion konsensual. Unë i takoj qarku të tillë që e pranoj se për terrorizmin... Nuk ka definicion, por aktet cilësohen si akte terroriste, pa definicion. Lutem, akte terroriste në veprimtari penale, veprimtari e rëndë. A nuk ka definicion, a ka shumë definicione? Ka përpjekje, asnjë nuk është konsensual. Që vjen për studentin e Moskës, profesorin e Moskës, profesorin e Prishtinës, Zagrebit, Beogradit. Ka shkak të interesave, po thotë që nuk mund të... Aty janë bashkë navish, nuk më lejon me përfunduar. Aty jemi. Të lutem. Prandaj më mirë me shpjegoj den fond, mund të
kupton. tash ligjerata. Ja, ligjerata jo. Mund Po vazhdo, kalon ka zoti ligjerata, Bajram. harrova që në meshtatorit të shkove në leksikone, harrova që për në meshtatorit të folë, jo për kuvizim konceptual. Unë do të kisha ashtu vetëm një fjali për ndër të shikuesve. Konsideroj se ikja në debate nga definimi i diçkafit për të cilën flitet mund të kuptohet me të drejtë si ikje nga qasja shkencore e zbërthimit të diçkafit. Definicioni, me që jam marrë me logjikë dhe jam studiues i logjikës, definicioni, fjala definicion është alfa dhe omega e diçkafit mbi të cilën diçka do të vendosë si debat apo si studim shkencor. Ne nuk mund të bim në ndonjë përfundim të frytshëm dhe të dobishëm për shikuesin dhe masën nëse nuk e dime saktësisht se përse jemi të folë. Terrorizmi nuk është vetëm shpërthim. Veprimtari destruktive, rënuese, anti-njerëzore. Anti-njerëzore. Andaj e konsideroj, se ajo që ka ndodhur. E kuptuam që terrorizmi nuk ka një definicion i cili i bjen tamam krejt vendeve në botë. Është definuar sikurse feja. Pikërisht flasim te pjesa, sepse ndoshta këtu është edhe fusha juaj, zotri Bajrami. Mendoni që sot, kur flitet për akte terroriste, asocion me fen, njerëz kanë njësur të mendojnë që çdo akt terrorist ndonjëherë i bërë edhe nga ndonjë fe tjetër t'ja mbeshin fesë islame. Është ky paragjykim? Sa ma i shkurt të jetë një definicion për diçka, qaq ma i qartë është ajo që ka definohet. Sa ma i shkurt të jetë definicioni, aq ma i qartë. Kur është fjala te feja, për shembull, feja nëse duhet të definohet, ose duhet të definohet me një definicion me 200 fjalë, 300 fjalë, ose me shumë definicione. Varet se nga cili këndvështrim e shikon fejen. Njëjtë edhe veprimtaria terroriste, ndoshta krahasimi është dallash, kështu po. Njëjtë edhe veprimtaria terroriste. Terrorizmi, pajtohem me profesorin plotësisht se ka shumë definicione që shumë herë ndoshta bin edhe ndesh mes vete, përse janë shumë, nga se qasjet të cilat ose motivet të cilat diken e nxisin për të kryer një veprimtari terroriste mund të ndryshojnë nga një qasje tjetër. Jo rastisht e përmenda atë që e kishte shkruar ky kryetari i Lëvizjes për Drejtësi. Tash, qasja me një pacient nuk është terrorizëm në atë kuptimin që është terrorizëm si një me shtatorit. Por, abuzim, apo si duhesh të quaj. Andaj, me rëndësi në këtë rast, me që jam edhe i thirrur të flas nga këndvështrimi fetar rreth çështjes, për mua shumë më e rëndësishme, me gjithë tragjikën që kanë shkaktuar ajo ngjarje 11 shtatorit, me gjithë tragjikën dhe me gjithë të këqija që i kalon pas, po aq e rëndësishme është ti zbulojmë pasojat delikate të cilat i kalën pas kjo ngjarje dhe çka mundet profilet e caktuara shoqërore dhe feja të kontriboj në shërimin e kësaj që ka ndodhur dhe në parandalimin e akteve të tjera. Asnjë akt terrorist, asnjë akt i dhunës, asnjë akt terrorist, asnjë ekstremizëm nuk e pranon feja në përgjithësi, aq më pak feja islame. Nga vet fjala islam që don të thotë paqë, nga vet hadithet e pejgamberit, fjalët e pejgamberit, kur thëtë se mesi i artë është rruga në të cilën kalon islami dhe vagonet e muslimanëve pas saj, të cilën Aristoteli e quan virtyt, mesi i mes dy ekstremeve, e islami e shpallë si obligativ të ecet në te, vetë prerogativat, urdhëresat, ajetet kuranore të cilat flasin për bashkëjetesën mes njerëzve, jo vetëm mes muslimanëve, sepse Kurani islami nuk i drejtohet vetëm muslimanëve, por i drejtohet në përgjithësi njerëzve. Bilethirjet kuranore, o ju njerëz, janë shumë ma shumë në numër se o ju besimtar, pra përdorimi i fesë në mënyrë të drejtë, praktikimi i saj, paraprakisht njohja e saj në mënyrë të drejtë, dhe më pastaj interpretimet e drejta, mendoj, së paku nga këndvështrimi religjios, janë elementet më
të forta të cilat parandalojnë aktet e dhunës të cilat vinë nga ekstremizmat e ndryshëm. Dhe a e ka bërë feja këtë, zotëri Bajrami? Feja e ka bërë. A e ka bërë feja këtë në përbot? A e ka bërë feja muslimane që aktet terroriste mos lidhen me të, mos paragjykohet? Feja islame që nga ditët e para dhe fet në përgjithësi, po flas për ato tekstet e shajta fetare, në përgjithësi të gjitha fet brymojnë dhe frymojnë tolerancën dhe paqen mes njerëzve. Ata të cilët këtë frymë paqësore dhe tolerante që e shëndrojnë pastaj në dhunë, janë njerëzit të cilët e keq interpretojnë fejen, në rastin konkret fejen islame, për qëllime të caktuara, ose nga mosnjohja e gjuhës origjinale, e leximit të teksteve origjinale, ose për interesa të veta, ose për shkak të ignorancës, por shumë herë, edhe faktori i edukimit se ku është rrit një predikus fetar, në cilin ambient të botës, në cilin ambient shqiptar, çka ka marrë nga familja e tij, çka i jep lagjës dhe shoqërisë ku jeton, janë të gjitha këto elemente nga të cilat ne parafërsisht mund të nxjerrim një përfundim se sa feja mund të kontribon parandalimit të dhunës dhe terrorizmeve. Konsideroj se nëse ka diçka e cila në mënyrë decide dhe shumë të drejtpërtret, mos të them të ashpër, që e urdhron Kurani pas besimit në Zotin, është pikërisht jeta e shëndosh, tolerante, bashkëjetesa në mënyrë horizontale, jo vetëm me njerëzit, por edhe me natyren të cilën e rrethon dhe me gjithë jetën. Pra, roli i edhe fejes... njerë, për të kaluar të profesori, po më thoni që muslimanët në përbot pas vitit 2001 e kanë vuajtur shumë aktin terrorist të 11 shtatorit. E kanë vuajtur në kuptimin që janë paragjykuar edhe nuk kanë jetuar me drejta të plota në vendet ku kanë jetuar. Edhe në kuptimin e kanë vuajtur shumë me plot të drejtë, edhe e kanë vuajtur për shkak të paragjykimeve të papranueshme që janë krijuar mbi ta dhe për ta, por edhe për shkak të infiltrimeve të faktorëve të muslimanëve të ri të cilët janë mashtruar dhe kanë marrë pjesë në për organizata, organizime, ligjerata me njerëz të caktuar në lufta të pakuptimta dhe të gjitha ata kanë shkuar viktima të interpretimeve të gabueshme ose të qëllimshme për t'i indoktrinuar dhe për ta shndruar fejen islame apo imazhin e fejes islame si diçka që frigon, si diçka që është kundër paqes dhe për fat të keq ja kanë arritur. Duke dashur me përfundu fjalën që mos marr shumë kohë. Çka në fakt do të ishte në mënyrë efikase dhe shumë të shkurtër, çka do ta parandalonte dhe çka do ta rregullonte këtë gjendje që është shkaktuar pas 11 shtatorit në masat muslimane, është një dhe vetëm një. Kuptimi i drejtë i fesë islame dhe shpjegimi në mënyrë të drejtë nga njerëz të drejtë, në mënyra të drejta dhe në vende të drejta dhe të përshtatshme. Profesor, jemi diku te fundi edhe diskutuam në përgjithësi se çfarë ka ndryshuar botën, ajo që u dakorduam është kryesorja, është siguria në shtetet më të mëdha të botës, sot në gjitha sheshet aty ku ka turist, ndoshta edhe në metro, në trafikun urban ka shumë policë dhe ushtarë dhe kjo t'jep, ndoshta në vend se t'jep atë ndjenjen e sigurisë, ajo ndjenjen e pasigurisë se duket që janë marrë masa. Në cilat vende lind më shumë terrorizmi dhe cilat janë ndoshta komponentet të cilat ndikojnë më shumë? A është mungesa e demokracisë, a është varfëria, a janë qeveritë e korruptuara? Si e lidhni këtë? Faktorë të ndryshëm ndikojnë që dikush të orientohet ka në terroriste edhe të rekrutohet agat të hinë në rresht në radhë të terroristëve. Faktorë të shumë. Në disa orientime që janë bërë, faktorë edhe social, edhe ekonomik, ndikon dukshëm, por më shumë ndikon faktorë ideologjik. E përsodhe në vëmendje kolegun, dhe u pajtova në pjesë madhe me te, me kolegun tonë, respektuar, zotërim. Pra, indoktrinimi ideologjik shërohet përkatësisht e kaluar me një deindoktриnim. Pra, shpërndarja e trujit nëse është bërë
dhe radhitja atyre strukturëve të reja, edhe të shtyrë nga faktorët ekonomike, social, nga varfëria dhe faktorët tjerë, tani do të duhej që edhe institucionet fetare, se nuk desha me ndërprej ma herët bëjnë diçka ma tepër në atë de-indoktrinimin e atyre strukturave të indoktrinuara. Nga se faktori madhor, kryesor për procesën e herë është rekrutimi i hershëm, indoktrinimi, thellimi i bindjes për rrugën e drejtë ka terrorizmi. Në të vërtet, ajo rrugë është e gabuar dhe gjithmonë tash jemi vetëdijshëm dhe është njohur e përgjithshme. Faktor pra socioekonomik, faktor ideologjik dhe faktor tjerë të shumtë. Po këta janë faktor kryesor. Po, nëse flasin aspektin e diplomacisë, marrëdhënieve diplomatike mes shteteve, a ka ndryshuar shumë pas 2001-shit? Drejtën ndërkombëtare? Ka ndryshuar. Jemi dëshmitar. Marrëdhënieve të mira, ndonjëherë të asaruara? Në të vërtet, dy palë këto. Pala tjetër keshbërëse terroristët, nuk po hymë në arsyet për momentet s'kemi as kohë motive tyre, por nëse kemi një radhitje të terroristëve, qofshë në organizata terroriste, qofshë edhe në nivel të shtetit, saktu, dhe kemi këtë pjesën tjetër në numër më shumë, atë janë dy palë. Pala e sekeqës dhe pala të quajmë kushtimisht e seminës e së mbarës. Nuk po hymë edhe në shkaqe se s'kemi kohë, kjo është debat tjetër, cilat janë shkaqe, ndoshta ata janë viktime në një padrejtësi më hershëm dhe indoktrinimi ideologjik për metodën e terrorizmit si mjet dhe mënyrë për të hakmarrjes për të plotësuar drejtat e tyre etj. Shteti Palestinës dhe populli palestinez për shtetin palestinez mbi 60 vjet lufton. Dhe të gjithë ata njerëz palestinez konsiderohen nga kjo palë tjetër terrorist. Në të vërtetë ata nuk janë asgjë tjetër se njerëz të ri, të cilët pretendojnë dhe rriten vjetët vdesin me kauzën e bërjes së shtetit Palestinës. Prandaj, nga këndvështrimi i tyre, ata janë shqirimtar për vendin e vet, nga këndvështrimi i kësaj botës snikne, ata janë terroristë. Prandaj, në fillim e thash ambivalenca është problem edhe në definim edhe në çasti. Mirë po, dy palë janë, pra shtetet të cilat kanë aleancë mes veti për të luftuar terrorizmin, nga se terrorizmi nuk njeh as përkatësi nacionale, as kufi administrativ, as kufi geografik, as kufi fetar, as përkatësi fetare. Terrorizmi është një. Dhe këtë të tjera të cilat organizohen luftë për terrorizmin janë pala tjetër. Unë është të shoh. Po ndërlidhem tek pyetja juaj. Një vepër apo veprimtari shikohet nga dy këndvështrime, zakonisht. Ose nga motivi, që me gjuhën e fesë islame, nga aspekti i njetit, ose nga këndvështrimi i rezultatet apo pasojës. Nëse e shikojmë 11 shtatorin, si nga këndvështrimi i motivit që e ka shkaktu, si nga aspekti i pasojave që kalon pas, me të drejt konsiderohet njëra prej 10 ngjarjeve më të rëndësishme që ka ndodhur në 100 vjet të fundit. Mbase disa analitik e krahasojnë me luftën e dytë botërore, e krahasojnë me zbritjen në hënë të Neil Armstrongit, e krahasojnë me vrasjen e Kennedit, me paraqitjen e Hitlerit dhe të ngjashme. Pra, pasojat të cilat kanë dalë nga kjo ngjarje e të cilat ne i shohim sot, po kyçem kështu me që jo e ndërlidhet me marrëdhëniet diplomatike e shtruat pyetjen mes vendeve si kanë ndryshuar. Unë e konsideroj se pasojat ose rezultat i ngjarjes së 11 shtatorit është aq e madhe sa që jo deri më sot që kanë ndryshuar në mas të madhe bota, si në raporte mes shteteve, mes ideologjive, paraqitja e feve, antifet, mbështetja fetare e veprimtarive të ndryshme, por një refleksion i tillë do të zgjas edhe shumë e shumë. Ndarjet në bloqe të reja të shteteve të fuqishme të botës, krizat ekonomike, luftrat e reja të cilat paraqiten pas 11 shtatorit, të gjitha këto janë rezultate të një ngjarje kaq të madhe që me të drejt e konsideroj një prej ngjarjeve më të mëdha të shekullit 20, ndërsa me gjuhën e fesë një prej ngjarjeve që Islami dhe Kurani do ta kishte persekutuar dhe dënuar me dënimin më të rëndë. Edhe për shkak të vrasjes së njerëzve të pafajshëm atë ditë,
por edhe për shkak të së keqes e cila do të përcjell njerëzimin si rezultat i saj. Shumë faleminderit për opinionet e juaja, të nderuar shikues, tu po e përfundojmë këtë pjesë të parë të emisionit. Do të kthehemi më njëherë pas marketingut për diskutuar për profesionin e dados. Na ndiqni sërish një RTK Marketing.